Lek Ndrejaj, qfar loje mirë në mbrojtje nga Thompson. Corey Ross dhe Thompson I cili u ngrit nga banka. Washington, gjua nuk realizon, Alban Veseli më I vëmendshmi në atë situatë dhe po shohim në anën tjetër. Courtney Fels. Vjen topi, Corey Ross I pa vëmendshëm. Courtney Fels. Mirë ndaj ti. Gjeti një hapësirë. E tani mbrojtje e mirë e Corey Ross që do të shkojnë deri në fund. Dhe Bunjaku ndërsa Forbes ka edhe 7 kërcime. Kurse Corey Ross ka shtuar. Arrita kap topin, hynë të përdimin e ti. Mbrojtja fantastike. Edhe të kemi gullitjen e parë. Qas, të tonë të lirohen ato, nuk anin të bënë ato, Gjulia Lu I shtymë për Ross, I cili do të përfundoj këtë aksis, nuk anin të ta maja të dhe, mbrojta e mirë nga Flore, shtymë topin para Bunjaku, nana tjetër. Dytë si pjesë e ekipit të Prizrena, si ishte në ekipin e bashkimit edhe në... Corey Ross. Corey Ross, I sakt. Corey Ross më efikasi 20.7 kërcime, 4 asistime. Sërgjë. Tani Ross. Ross në balore. Bashkë Prizreni 6-1. Lions dhe Matoshi përgatiten të hyjnë në lojë. Është jashtëzakonshme për këtë pjesë të dytë të edicionit. Do të jenë skuadra për të ndalur. Ja prapa për Ross nga gjysmë distancat e tonë. Ross mundot të shkojë mbuluar. Ross. Në lëvizje shumë mirë pasimi mrekullu. Të bëj përmbysjen. Corey Ross për 3. Marafon. Gjuajtja. Tat. Corey Ross gjuan për 3. Është I sakt. 16. Gjuajtja jashtë për... Tentim për tre, shuiz. Corey Ross. Tenton për tre, shanon. Bunjaku. E vërin të lirin Lewis. Ross, shkëputë për tre, shanon. Vesili. Edhe njerë, Corey Ross do të tenton për tre, është në sakte. Nën Bunjaku. Tentim nga distanca, kemi. Bunjaku, Ross. Gjuan për tre, Corey Ross. Ui, si vëmendshëm. Ojtë aksion e radhës, Ross nga këndi, ka pik! Thompson, Corey Ross, e premjafti mirë I ti, Lewis, Corey cilë është I vetëmi në këtë duel. Kokfield, timi ti, ojtë e mire, mësa firve, isët Corey Ross, shkon të rinë fund shënë. Shumë të kabimi personalet e këvendasit, ka shkaktuar Gordon, në cili... Mesh me Fels, asistimi par Veseli! Blokon nga Fels, Ross! Vështirë të gjejë, hapsirën për pasim, e gjenë tashma, Ross! Më lëvizim ashtruse, Ross, sulmo koshin! Washington, në mesin e dy lotarëve, lëviz mien, asistimi për Godfrey! Është blokuan... Ari të bëj atë hapin e rëndësishëm për të kaluar në mërësi. Fels, lufton në mbrojtje, e shkëllqyre në mbrojtje. Courtney Fels. Fels. Mbrojtja mirë nga Ross. Nuk do të ketë kosh të letë. Ross me top të rëmbyër. Shtynë topin për Alban Veselin I cili duhet të përfundoj këtë aksion. 51, 59, ja shojmë edhe njerë vetë mëhimi I, Corey Ross, që rëmben këtë top, përfëdon e duar të Alban Veselit e kjo me leci. Ross, Ross! Shëmë Valon Bunjaku me top. Ross, Gjuan, Shanan! Nuk gjenë apsirën për Gjuaj tur. Corey Ross, putë në pjesën e luer. Thank you.
për ta kthyer topin në lojë. Depërtimi është fantastik. Do ta ketë edhe një gjujtje të lirë. Edhe njerëz që kishin me personalin e tij të dytë. Lukarinço ta bëj produkt të aksion në anën tjetër. Flores, oh, pasimi është i bukur pukar për. Në sfidën e kaluar, me të vërtetë numrat përmirësuar nga paraqitja e këtij sezoni në shkuar. Hapet Kastrati. Bukur në mesin e dy lojtarëve, pasimi jo i saktë Shirko, 3 kundër 2 kundër zbritja. Bunjaku e le për Rosh. Me qendrave të dy ekipeve do tjetë vendimtar. Topi vjedhur nga qendrim Biraj, pasimi për Rosh i cili shë e bashkimit. Xanafax kërkon, por blokohet nga Ross. Shtyn topi para, përsëri topi tek Ross, i cili shën realizon nga një pozicion mjaftë. Bukur Ross tek rrojtje fantastike e tij, edhe një ngulitje vjen Ria Johnson. Shumë tek ekipet tjera, Courtney Fels befasisht u larguan nga arritën të realizojnë në këto 10 minutat.